E tash erdha në katën temin këtë. Në Shilevicë. Po, ja kena ngjitë emrin lejthisht. Po, jo zyrtarisht, hala në dokumenta veç kështu fjalë. Lejthiza katuni thirret Shilevicë. Edhe pak te shkolla këtë u nala. Edhe një tregim këtë që mi ditë atëherë çka është hajnia me plaçkë e përzime. Kur u maru që kjo shkollë në 2002-ën, e kum pa që po bëjke një farë lloj hajnie me plaçkë kur u maru kjo shkollë, këtë që tash, thotë e ngrohtë është. Që shumë vjetë. Eh, këtë që shumë me shkret. Si në fije. Kjo është e marume, kjo shkollë pa temel. Një pllakë të hollë e ka me tërli hekër që këna qitë në katunort në to. Të farë mrezhash të kërvetave, dë usa të kerreve, dë tërli farë hekër që e në gjini për e bërë, që pe lufte që në metë. Se s'kena pas armatur mi qitë heq. Kësajna shkolle veç për stuba i në kundu armatura i kam pa bleja e firma BG me komunat he. Të amerikanët i kam pa hediza shkolla drunit në këtë pjesën të në ndo katunit në të komunës Vushtrës. E, jo përfundoj ke misioni këtu kundu e keqe, se e shihni edhe rrugën jo kallzoj tash. Ma vonë. E këta bllokat me do traktore, me do foqe të zezë, me do kvale, me do i kam papru për foqe të zezë, ka? Me do armatua, armatua veç i kanë shtinë lëq, në shkërkë në tëkë s'mënicë. E një farë pllake ke temel s'ka heq. Po bëllë ke që u kanë hidis, po i na kanë gëzu fart atëherë për to. Se atëherë i kam palon Amerikan 30.000 dollar me maru qëtë shkollë, dy klashe. Ta? Se i përfundoj ke misioni me një hidisat të drunit, që që hidesën tjerat katun, ne, e për këta që në shku në komunë atë, në 2002-ën, e këshëm pas thonë që mërë një porët, se na e kena përfundu misionin për na metë në qatë katun për hidise rrugë, s'ka, e hides në jo. E këta e kanë maru këtë shkollë atëherë me do blloka, i në që kanë qitë bllokat. E, ajo plloka është 2 cm e gjysë, veç kërët me një 5-16 mijë evra kanë pa hidis këtë. Fukara Allah kishi, këtë. Po, u dushke gjithë qysh me met një 15 mijë e mi vjedhë. Këta. Komunat, e qatë e këna pa që është hajnia, që një bandera ti këmë largë. Rrafsh është 60 metra. Në letra shkruan 160. A, 160 metra larg atje se 160 metra janë tamam ka, po 100 metra mi vjedh kabull aty. Mi shkru në atë 15.000 evrëshën e shpenzum. Këto. Veç, qa na kish pas marrë mollin me vjedh. Pe atëherë, e qatë e kena po në mi zi se do hesht juve se kanë pas ju ka interesu veç do E kena pas po që shko më vjedhën të ndaramani këtë. Pe atëherë, e më kam pas thirrë bile, se kam pa bu pak si të mollë në këtë punën e koblës këtë, të armaturave në lëqe, dhe seneve kam pa fëll, e më kam pas thirrë, me thirrje, me shku në komunë aty me dhonë përgjegjësi në para një zyrtarit komunës që qysh bajage që ja u ku morë ftyrën. Me pashin pas në e trë. Ftyrën SHKP, se SHKP në s'kam pas heq vallahi kurr, s'kishin pas. Po që atëherë kena ditë që e me të shkretë e që kje beku me këto shkolla, ta i shedhe që ata kopull që kun atje, e kena pa vjedhë. E u metë që shumë e shkretë këto. Këto të mirat e këtyne patriotave. Të patriotave që na udhëheqën pejsë u kry lufta kështu kënej. Këta që na bon muhafaze, pa thënë që na këna bo shumë. Këna vjedhë për shasë të për vete, e kena bo zezdita se për popull, sen dy jetë pasha Zoti, veç në zi jetën çdo hap. Edhe të na ilmue, ka herë, ka herë edhe të na ngërmue, po, po. Qysh, qysh e lëpshëm. Kur u dëshkë me na elmu, na elmbajshën, kur u dëshkë me na ngërmu, me na bërtitë, na bërtitshën, për na, me na tutë. Këta burra, këta patriota.